Kur gjykata e apelit pritet të shprehet javën e ardhshme mbi vulën e Partisë Demokratike, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është detyruar të vazhdojë procedurat për organizimin e zgjedhjeve vendore me Ali Bejajn sa i përket Partisë Demokratike. Kjo për faktin se në gjykatën e shkallës së parë nuk është regjistruar vendimi për njojën e kuvendit të 11 dhjetorit 2021 që shënoi largimin e Bashës dhe rikthimin në krye të Berishës. Ndaj Ilirian Cilibashi është i qartë kur përgjigjet mbi regjistrimin e kandidatëve. Ky legjitimitet është i verifikueshëm nga dokumentacioni që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve merr nga gjykata e rrethit gjyqësor Tiranë. Ka një parti demokratike. Por për Ilir Metën, kjo është loje vet Partisë Socialiste. Në mënyrë mafioze, Rilindja dhe Edi Rama kontrollojnë dhe mbajnë në presion gjykatat pikrisht për të kontrolluar vulën e Partisë Demokratike. Kjo çështje është zgjidhur me kohë. E ka zgjidhur edhe vetë 6 marsi. Kriza në Partinë Demokratike 4 muaj para votimeve është e dukshme. Madje Ali Bejaj refuzon kandidat në listën e Partisë së Lirisë dhe premton emra në 61 zonat. S'mund të ketë një kandidat të Partisë Demokratike që garon me siglën e Partisë së Lirisë. Sigurisht thash, un kam detyrimin, jo vetëm unë. Po e gjithë grupi parlamentar, kryesia e Partisë Demokratike që ne të paraqitemi në zgjedhjet lokale. Logoret e drejtuesve kanë sjellë pakënaqësi të një pjese të deputetëve demokrat, ndaj Jurida Tabaku vetpërja shtohet nga përplasja. Nuk është kjo mënyra se si bashkohet. Mënyra se si bashkohet Partia Demokratike është duke mos e copëzuar atë, duke qenë të gjithë bashkë, edhe duke dalë edhe me kandidat për Bashkën në këto zgjedhje lokale. Në datën 29 janar, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të pranojë emrat e komisionerëve në KZAZ që do të kenë detyrën e administrimit zonal të procesit.